Një orës dhe pjesa më e madhe e bregut të gjirit të Shëbas pritet të përballen me përmbytje dhe era të fuqishme, pasi uragani Nate goditi një ditë më parë disa vende të Amerikës Qendrore, duke shkaktuar të paktën 24 viktima në Costa Rica, Nicaragua dhe Honduras. Më shumë se 20 të tjerë konsiderohen të humbur. Autoritetet kanë shpallur gjendjen e jashtëzakonshme. Qendra kombëtare e uraganeve njoftoi se stuhia e kategorisë 1 pritet të forcohet dhe të godas në fundjavë pjesën lindore të New Orleans, duke përfshirë dhe Luizianën deri në kufi me Alabamën. Autoritetet po bëhen gati për të përballur stuhinë dhe përmbytjet, vendi i cili 12 vjet më parë u shkatërrua plotësisht nga uragani Katrina. Komisioni kombëtar i emergjencave bëri me dije se gati 400.000 njerëz janë pa ujë në Costa Rica dhe zonat përreth. Të gjitha udhëtimet me tren u pezulluan dhe dhjetra fluturime u anulluan. Një i të shtuhia e tretë që godetohet në Amerikanë në 6 vjetë. Uragani Harvey dhe Irma shkaktuan dëme masive në disa shtete bregdetare, duke vrarë dhjetra njerëz dhe duke shkatruar mijëra prona.